Lajmitrisht humbjetën futbolisti shqiptar. Një aksident tragjik i ka marrëtur një njeriu shqiptar që jetonte dhe punonte në Itali. Sipas mediave vendase, 26 vjeçari shqiptar, detar Tali Muça, banues në Tortona në Aleksandria, humbjetën në spital ditën e djeshme, pasi u përfshi në një aksident të rënd në rrugën A21, një ditë më parë duke u përplasur me një kamion. Ai po udhëtonte me një furgon të kompanisë ku punonte, kur për shkaqe që po hetojnë ende, ai përfundoi duke u përplasur nga një kamion. Muça u shtrua me kodin e kuq me helikopter në spitalin Maggiore në Parma, ku ndroi jetë në orët e para të pasdites së djeshme për shkak të plagëve të rënda të marra. I apasionuar pas futbollit, detar Tali Muça kishte luajtur si mesfushor në skuadrat e të rinjve, në Derthona, në më pas në Garbanja, në Audax Orione San Bernardino dhe së fundmi në Sale, me të cilin vitin e kaluar kishte fituar play-offin për të ngjitur një kategori më lartë.